Njerëzit më thonë gjithë kohës, hajt me një fëmijë të dytë, hajde me një fëmijë të dytë, mos e Po, lërë në lasat vetë. po, po. Si thua ti? E vërtetë është. Si me Është një pak e vështirë të këtë nana. Jo, më është dua, Jo, ta vetëm qunin mendosh, dua. jo, edhe një fëmijë të dytë është krejt normale. Ua. Mua më pëlqen të kesh dy. Do ma rrisësh ti? Po, ma po kur rrisë do të une. Sri do ti, unë ta lash nore, në thonë, ta lash të të rresht, ta lash. Për ta shëtitur, për ta mbajtur, për t'i bërë një gjë, bëj. Edhe në kopësht të qojnë, nësë kemë e qonë dhe në kopësht, mirë. Njerëzit më thonë gjithë kohës, hajt me një fëmi të dytë, hajde me një fëmi të dytë, mos e lërë në lasat vetë. Po, po. Si thua ti? E vërtet është. Si me Është pak e vështirë të këtë nana. Jo, më është dua, jo, vetëm qunë në dua. Jo, jo, edhe një fëmi të dytë është krejtë normale. Ua. Mua më pëlqen të kesh dy. Do ma rrisë është ti? Ma po kur rrisë do të une. Sri do ti, unë ta lash nore, në thonë, ta lash të të rresht, ta lash. Për ta shëtitur, për ta mbajtur, për t'i bërë një gjë, bëj. Edhe në kopësht të qojnë, nësë kemë e qonë dhe në kopësht, mirë.